Do me tregtis Tiranë bashkëpunim të ngushtë me disa shoqata biznesi si Bashkimi Tregtar i Shqipërisë, Dhoma Ekonomike e Gruas, Shoqata Ndërtuesve, Shoqata Prodhuese të Birrës, Qendra e Eksporteve, Shoqata Industrisë së Përpunimit të Qumshtit, Shoqata e Konvertuese të Plastikës, paraqesin kërkesat e tyre lidhur me paketën fiskale 2023 drejtuar qeverisë shqiptare. Nisur nga situata e vështirë ekonomike që po kalon e gjithë ekonomia globale dhe në veçanti vendi ynë, pasi kishte edhe një fatkesi plus, që ishte tërmeti vitit 2019, pandemia COVID-19, si dhe konflikti dhe lufta Ukrainë-Rusia aktualisht e cila ka krijuar një krizë të madhe të destabilitetit të ekonomisë. Kriza e çmimeve dhe lëndët e para e kanë vënë sipërmarrje shqiptare përballë sfidave të mëdha të ekzistencës së saj, e në veçanti sipërmarrjen prodhuese. Industrinë prodhuese, agroindustria, ndërtimi dhe sektorët e tjerë të ekonomisë po përballen me rritje të kostove të prodhimit që shkojnë mbi 50%. Në kushtet e pamundësisë për të parashikuar fundin e krizës që ka mbërthyer ekonominë globale në tërësi dhe atë shqiptare në veçanti, Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë Tiranë dhe shoqatat e biznesit, duke u njohur me paketën e re fiskale të propozuar nga Ministria e Financave, shprehen unanimisht se ekonomia shqiptare ka nevojë për një ndërhyrje radikale, të guximshme dhe vizionare në ringritjen e ekonomisë së vendit. Paketa fiskale e propozuar për vitin 2023 jo vetëm që nuk është e mjaftueshme, por për përballimin e kësaj krize të rritjes së çmimeve, por nga ana tjetër është e fokusuar vetëm në shumëfishimin e penaliteteve dhe gjobave. Dhe nga gjithë kërkimet dhe informacionet që ne kemi me partnerët e homologët tanë, jo vetëm nga Ballkani, por edhe nga Shtetet e Bashkuara Evropiane, në asnjë shtet nuk aplikohen penalitete të tilla që janë deri në 10 fish apo 20 fish me dënimin e pra masën e shkaktuar gjatë ushtrimit të aktivitetit. Prandaj, është nevojë imediate që nga ana e qeverisë të ndërmerret një paketë e strukturuar e mbështetjes financiare për të përballuar rritjet e kostove të prodhimit për shkaqet e cituara më lart, duke përqendruar tek industritë prodhuese dhe biznesi në tërësi. Sipërmarrja propozon që përveç paketës fiskale të miratohet dhe të implementohet ligji për amnistinë fiskale, pasi ligji të jetë konsultuar me grupet e interesit. Kërkesat tona fokusohen në dy aspekte të ndërhyrjes të ekonomisë. E para, ulja e ngarkesës fiskale dhe e dyta, hartimi dhe implementimi i ligjit për amnistinë fiskale. Ulja e ngarkesës fiskale. Ndërmarrja e masave emergjente për industrinë prodhuese deri në përfundimin e krizës. Të pezullohet detyrimi i parapagimit të TVSH-s në doganë për importin e lëndëve të para për industrinë prodhuese. 2. Të bëhet më njëherë rimbursimi të TVSH-s së prapambetur për ato kompani të cilat kanë kërkesa dhe janë të pa rimbursuara. 3. Heqja e TVSH-s për të gjithë listën e makinerive dhe të pajisjeve që janë drejt për drejt të lidhura me investimin për prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme fotovoltaike dhe eolike. 4. Heqja e kufirit të TVSH-s për importin e makinerive të përdorura për investim. Për jashtimin nga TVSH-ja, për importimin e makinerive dhe pajisjeve në funksion të realizimit të kontratave, pasi rritja 10 fish që u bët para 2 viteve, nga 50 milion në 500 milion, ka bërë të pamundur që sipërmarrës vendas dhe të huaj të investojnë në teknologji dhe në industrinë e vendit tonë. 5. Kërkojmë që të menaxhohet sa më drejt dhe sa më shpejt situata e industrive të prodhuesve që furnizohen me tensionin 35 kV dhe në 110, të cilët po paguajnë çmimet e larta të tregut të energjisë elektrike deri në 10 fish, për të qenë në të njëjtat kushte si konsumatorët e tjerë të këtyre industrive të cilët furnizohen me linjat e tensionit 60 dhe 20 kV. Një situatë e tillë cënon të drejtën kushtetuese për barazinë në treg në lidhje me subjektet që furnizohen me energji elektrike në tensionin 35-110-210 kV. Kërkojmë që të bëhet një vlerësim për të gjithë spektrin e industrive prodhuese që janë të lidhura dhe në tension të ulët, të mesëm dhe të lartë që të përmbushin kriterin sasiorë të konsumit me qëllim për të nxjerrë një çmim unik të blerjes së energjisë. 7-6. Heqja e aksizës për gazin. Ju jeni të vetëdijshëm që në vitin 2022 u vendos një taksë aksize për gazin 6 lekë për litër që rëndon industrinë e prodhimit vendor. Duhet automatikisht që të hiqet kjo taksë ose të operohet me formën e rimbursimit gjithmonë për industrinë e prodhimit. Pra nëse institucionet përgjegjëse kanë të pamundur të vjelin aksizën e gazit
për qytetarët dhe për konsum jo prodhues, atëherë të fillojmë dhe të operojmë me rimbursimin e aksizës për gjithë industrinë e prodhimit. 7. Të rifikohet drafti propozuar nga Ministria e Financave në paketën fiskale 2023 që ka hequr taksimin e diferencuar për produktin birë duke unifikuar aksizën mbi dhe nën 200.000 hektolitër në vit. E konsiderojmë si një propozim të pastudiuar dhe në dëm të prodhuesve të birës shqiptare. Unë jam i bindur që palët duhet ulet dhe të gjejnë gjithmonë një kompromis për duke vlerësuar realisht edhe situatën ku ndodhet në industritë e prodhimit sot në Shqipëri. 8. Për kompanitë që investojnë në energjinë e rinovueshme, diellit dhe erës, deri në vitin 2030 të përjashtohen nga tatim fitimi. Pra duke parë që qeveria shqiptare tashmë e ka shpallur si strategji investimet në sektorin e energjisë rinovueshme, normalisht që duhen edhe incentiva të cilat stimulojnë investitorët, qoftë të huaj, qoftë vendor, që të financojnë në këtë sektor të rëndësishëm dhe jetik për ekonominë dhe konsumatorin shqiptar. Kështu që ne propozojmë që të përjashtohen të gjitha investimet në këtë sektor deri në vitin 2030, tatim fitimi. Të hiqet taksa pasurive, sidomos për ndërmarrjet prodhuese dhe atyre që kanë sipërfaqe të mëdha. Ka shumë kompani prodhimi të cilat për efekt të punës së tyre kanë kapanone të mëdhaja, që është në funksion të pjesës së logjistikës dhe taksat që paguajnë aktualisht janë shumë të larta dhe rëndojnë realisht ekzistencën e tyre. 10. Krijimi një fondi garancie për kreditimin e industrive prodhuese nga bankat e nivelit të dytë. Nëpërmjet këtij fondi ngritur me kontributin e qeverisë dhe donatorëve, do të lehtësohet aksesi për kredi për bizneset që operojnë në sektorin e industrive prodhuese, agroindustrinë dhe të tjerë. Fondi i garancisë operoi deri në 5 vjet, krijoi kushte lehtësuese kreditimi për një periudhë mospagimi deri në 1 vit me interesa jo më shumë se 1%.